Sotir, mos do ndonjë gjë të hash ose e kam për të gatuar. Dua të filloj gatimin. Dua të filloj gatimin, do gjë të hash apo jo? Jo, ik se po lexoj. Ik. E mirë, avash, avash, avash. Ke uri ti more, do hash ndonjë gjë apo jo, se dua të jetë në supermarket? Jo, jo. Je i sigurt? Po, po. Mos do të bëj ndonjë tosta, ndonjë vigani, çfarë do? Jo. More djalë, do hash ti sot apo jo? Të të ngroj çik gjellë? Jo. Çfarë jo, vajti dreka, nuk do hash sot? Jo. Pse? Nuk kam uri, çfarë nuk kupton? Mirë, po shiko kur të të vijë uria aty, a mos më ka ikur më oreksi. Po, po. Ha. O ma, kur të ham sot, se vdiqe nga uria. Ik të keqen mami, zhduku vetë që të mos të çojmë unë. Po unë do të ham. Do të hash, do ham në darkë, kur të shtroj tavolinë për të gjithë. Po unë tani dua. Ik hap frigoriferin edhe merr edhe ha. Mirë? Jo. Ik se t'u çova. Më li të ha. E po mirë. Ik, zhduku.